Mim Jesse. Tani jemi të shkuar me bërë flokët. Në orën 6 të mëngjesit. Jemi edhe edhe. Jemi edhe vonë. Kuptoj, cimi edhe mëngjesi. E, qaj këtën. Do të shkuar me këdasme. Arritem. Ate, mama, para 3 vitesh, gat, 3 vitesh, po, kemi pas bërë një video këtu për dasmen e Teze Almes. Edhe sot, mbas 3 vite, u rikthyam këtu me një dasëm tjetër. Edhe me videon shumë shumë i bukur kët. Edhe më thonë me videon e dasmen ka filluar çdo gjë në YouTube. Po, e vërtet. Quindi është një moment shumë shumë e bukur. Aty kemi pas treguar outfit për si thjeret për dasmen. Mami, duan të shikojnë në fustanin tatë, sepse ky është fustani që nuk ju tregova te video që kemi pas për te vlogu, nuk e di para. Little Lindy State. Ky fustani është i pinkës, edhe më pëlqen shumë. Nuk e di juve, shpresoj edhe ju t'i pëlqej, po. Shumë shumë e bukur. A më duket vetja, nuk e di. Make-up, toalet, tauleti. Tauletin e kam luajt telat, si thon muhabetet. Edhe jam luaj shumë, po kjo. Edhe flokët shumë shumë e bukura. Desa me ulysh. Beatrice, babi, Beatrice. Edhe babi top, Eleni top. Hë? Edhe Stacy. Edhe mami, mami. No. No. Po. Pero do më japësh dorën mami, se mami ka tak. Nuk po se ti më. Vin, le më ngjan, vin la bëj. Zulit na trasigohet. Thank you.
suntem de pipac. Primevo? Si può scon? Non lo scambietemi così. Stop. Si può scon? Via. Ah, Jenny che fu stanno in Sioni. Cosa cara el tra?
Thank you.
Oh,